Në orën 12 të datës 8 prill, mbreti bëri një deklarat që u lexua në radio. Bëri thirrje për të dalë në armë. Dhe tha që do luftojmë deri në pikën e fundit të gjakut. Po. Apo jo? Është saktë se është? E vërtetë është, po. Thirrje. Po patjetër. A është. Dhe po kështu i kishte deklaruar dhe ministrit amerikan. Po. Në datën 6. Po. Po është deklarata prill. Po, edhe por deklarata. Në orën jo dhe ultimatumit. Në orën 12 pra bëri këtë thirrje shqiptarëve dhe në orën 5 mbasdite iku. Po mirë, bëri. Jo. Vrau 400 italianë. Çfarë rezistence bëre brenda këtyre 5 orëve? Po ajo Abbas Kupi e bëri. Po lere më tash kum po mundë. Se përpiqen se themi gjë lutë më jure. Më lini të mbaroj argumentin. Ai sa e bëri e bëri. Më fal, po s'bëri më, çfarë bëri brenda 5 orëve? 5 orë. Çfarë bëri brenda 5 orëve? Bëri pak më dakord po e bëri. Ishte një shqiptar që bëri. Po fal, më një herë flas për mbretin e ushtrisë. E bëri. Atë lutem mos lozni me fjalët. Më mirë pranojeni. Se po të kishte vajtur, si që bën mbretërit e tjerë, dëgjoni, po pse nuk doni të dëgjoni, se ndjeni keq, prandaj bëni zhurmë. Mbreti i Begjidës që kap edhe firmosës do gjithon dhe gjemarin. Marim mbretërit e dy vëndeve fqinja. Po, njëri iku në Egjypt, njëri iku në Londër. Po, pritë më orë, ikën, më falë, ata...